Taulant, si është në këtë moment kampionati? Mendoj që për sa i përket ngjitjes në Superligë, dy vendet e para e kanë mbaruar punën më të madhe, besoj që ka dyshime. Ballçi dhe Elbasani janë në merit, në vendin e parë dhe dytë. Për sa i përket gjashës, objektivi jonë paka shumë kjo ishte, që të kapim gjashën dhe të luftojmë me anë play-offit që të tentojmë Superligën. Keni fituar sot për balë Vorës, si shkojë ndeshje? Po, sot kishim për balë një ekip që na kishte mundur dy herë, Vora. Ne faktikisht vim pas një periudhe pozitive, jemi 6 ndeshje pa humje dhe sot e vazhduam këtë moment pozitiv dhe morëm një fitore shumë të rëndësishme për të zauruar edhe vendin e 6. Sa objektivi keni? Kapja play-offit dhe pastaj të tentojmë Superligën vante play-offit. Ka pas oscilacione, fakt, klubi këtë vit, apo jo? Ka delë që nga jo rrgjeta e zakon që ka qirë mërë para, apo jo? Êshtë vërtet, por që të ekipi i Korabi këtë vit ka pasur goxha ndryshime, pasi shumë lojtarë janë larguar, shumë të tjerë janë afruar dhe janë afruar në momentet e fundit, pak para fillimit kampionatit, dhe kemi nisë kampionatin jo mirë. Dhe sa u konsolidua skuadra, me kalimin e javëve kemi ardhur vetëm në rritje dhe mendoj që po bëjmë një kampionat jo aty ku jemi mësuar ta shohim këtë ekip, por që duke marrë përgjithësimin është kampionat pozitiv. Ja kuptoj. Ka më shumë shkelm në kategorinë e parë? Po normalisht duke qenë se cilësia edhe futbollistëve po edhe terreneve është më e ulët se Superliga, patjetër që loja do të bazohet Po ta them këte që t'kaloj të pytje dytë. Pse ti në këtë loj luftet forë sportive bërë më shumë golla? Dhe të abiznet përfrujnë bilbili kolaj. Sa ndodh me ty? Se ti në kategorinë e parë bërë golla, ke pas histori, je eksperti kësaj kategorie. Ashtë e vërtet, unë që në fillimit e mija si futbolist, në kategorit parë kam njësë dhe kam qenë, më në them diri ku i sukses shumë, kam gjitë edhe ekipe për herë të parë në Superligë, sigur është tërbuni, edhe ndoshta u bë edhe një lloj tradite që unë çdo vit ose kam luftuar deri në fund për Superligë, ose kam luftuar Superligë, ose kam gjit ekipe në Superligë. Ja shansor, vetëm i ngjisje. Po. Taulant, po vetë ku të ngjitesh? Vetë jam ngjit 3 vjet në fakt në Superligë, por që nuk kam arrit të bëj në të mirën time atje, edhe për arsye të ndryshme ndoshta që ekipet ku kam qëllu nuk s'kan qenë dhe që të konsoliduara dhe s'kam arrit me dhënë më të mirën time. Kene i pengë? Po, vitin që kam rënë me Kastrioti nga Superliga, kemi luftu deri një javë fundit me Tiranën, edhe në kanë nda vetëm një pikë, edhe ram ne një javë fundit shpëtoj Tirana. Edhe pse Tirana e mëri madhë, po dhe kisha dash shumë që dhe shpetonin në vëllit. Është bilbili Taulant i këti kamenati duke parë kualitetin, ti e një mirë nga vitin vit. Ta një të sonë që ajo dhe gap është ngushtuar shumë midis abiznet superiore dhe kategoris parë. Po, thëmë të drejten, ka jashtë zëgani shumë pak diferenca kategoria parë me Superligën. Mund të thëmë sidomos 6 ekipet e para të kategoris parë, pa frikë mundin çdo ekip të Superligës.